Jemi të lumtur që këngët nga artistët vërtet nuk shtërojnë, sikurse ishte kjo këngë Më Fal nga Elita 5 e lançuar së fundmi me një super videoklip, por jo vetëm. Muzika dhe tekstet tashmë janë pa diskutueshëm nga këta artistë që gjithmonë nxjerrin hita të vërteta që rezistojnë kohës. Genta jonë e dashur është gati tashmë për të ardhur me lidhjen e saj të drejtpërdrejtë. Genta, përshëndetje. Përshëndetje Stella, mirëmëngjes. Përshëndetje me ty Klevisin, po ashtu edhe me gjithë miqtan. Sot është një ditë shumë e rëndësishme, në fakt është dita kur ka zbritur Kur'anin tonë. E vërtet. Nata e Kadrit ka një vlerë jashtëzakonshme sa 1000 muaj, apo jo? Kështu që shumica e atyre që i përkasin besimit musliman sot agjërojnë në fakt. Agjërojnë, e vërtet. Po, kështu që do doja në fakt të bënim një përshkrim më të hollësishëm të rëndësisë historike, po ashtu edhe fetare që ka kjo dit, ku thuhet që është e tëra paqe, gjithihet dhe ngryset e tëra në paqe, kështu që... Po ju dëgjoj me kënaqësi. Po që është ai që unë kam ftuar sot, pa tjetër, për të na shpjeguar më në detaje gjërat. Përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Faleminderit dhe juve. Së pari ju falenderoj për ftesën. Gjithashtu për gëzime për zgjedhjen e ambientit, sidomos në këtë orë është realisht një vend i bukur për të cilë sa më mirë edhe mesajet e pikërisht e kësaj nate. Si që dhe juve përmende, ne jemi në Prag, ku themi të jetimi të natës së katrit. Ka në kupton dhe fundin e Ramazanit, pak e shumë? Po, dhe më thonë, nata e katrit është tregusi i ardhës, le themi të fundit e Ramazanit. Normalisht, nata e katrit, si që dhe profeti Muhammed a.s. paqja e bekimit Zotit qofë mbi të, ne e përshkruan, është një natë e begat, një natë, si që tha dhe juve, ku ka vetëm paqë, një natë ku realisht luma i cili përkushtohet Zotit me lutje dhe madhurim në këtë natë, sepse do ketë një mirësi të madhe, le themi gjatë gjithë jetës së tij, sepse kjo natë është e vlefshme sa 1000 muaj. E 1000 muaj, po t'i kthejmë në vite, janë afërsisht 84 vite e 3 muaj. Pra një jetë e tërë njeriu, bles më shumë, sepse askush nuk e ka të garantuar dhe po të marrë një mesatare jetë, po të marrë një mesatare të jetën e njerëzve në këtë periudhë, varion tek 64, 65, 70, do të thotë 83 është edhe privilegj të jetojë dikush në deri në këtë moshë, duke shpresuar le të themi tek Zoti që të fitojë mirësi dhe paqe pafundme, më thonë. Historiku na tregon që Allahu deshi në këtë natë dhe zbriti Kur'anin, fillimisht te kryeëngjëlli Xhibrili, i cili më pas ja ka mësuar profetit pjesë-pjesë Kur'anin, apo jo, për të bërë kështu udhërfyes për mbar njerëzimin. Çfarë tregon më shumë historia? Zoti na përshkruan të gjithë të ngjarjen, le të themi, edhe përshkrimin e Ramazanit si muaj në cilin agjërohet, duke thënë në një ajet kuranor, o ju të cilët keni besuar, agjërimi është bërë obligim për juve, ashtu siç ishte bërë obligim dhe për popujt para jush, në mënyrë që të jeni sa më devotshëm, pra të arrini devotshmërinë. Gjithashtu Zoti në Kur'anin Familjar përmend dhe thotë se ai e Ramazani është ditë të numëruara. Dhe në fakt po shikosh se çdo kush për nesh e fillon atë dhe fillon dhe numëron ditët e tij. Kaluan 2-3 ditë, një javë, siç edhe profeti Sallam ka përmendur një thënie të tij që ai është i ndarë në 30 ditë, 10 ditë i parë është 10 ditë i mëshirës, 10 ditë i dytë është ai i faljes dhe 10 ditë i tretë është ai i ruajtjes nga zjarri i xhenemit, dhe çdo kush fillon dhe e llogarit, le të themi 10 ditë në këtë kohë. Ramazani gjithashtu është muaj i Kur'anit. Dhe në fakt Ramazani e meriton të quhet muaj i Kur'anit, për faktin se në këtë muaj, pikërisht në natën e Kadrit, filloi dhe zbritja e Kur'anit famëlar tek profeti Muhammed alayhis salam, paqja e bekimit Zotit qof mbi të, siç e tha dhe juve në mënyrë graduale. Dhe po të shikojmë në historikun realisht të fillimit të shpalljes, vetë fillimi i shpalljes mbart një mesazh shumë të madh, shumë të rëndësishëm për njerëzimin. Fjala e parë e cila ka zbritur është ikra, lexo, mëso, studio. Ka një rëndësi të jashtëzakonshme dija në Islam, është parafrimi drejt vërtetës. Patjetër, po të shikosh, domethënë ndërthurja e Ramazanit me agjërim, dhe agjërimi nuk mund të konsistohet thjesht që unë po agjëroj, jo, duhet të thosh rregulla dhe forma dhe mënyrat për ta përcjellë sa më mirë agjërimin tënd. Ramazani muaj i Kuranit, dhe Kurani është libër që studiohet, nuk është libër thjesht që lexohet se ti do të përcjellësh një rregull të caktuar, po Kurani është burimi i dijes, burimi i mirësive, burimi i marrjes së çdo informacioni, sidomos aty fetar dhe rregullave të ndryshme, dhe njëkohësisht është pikërisht edhe nata e katërt në vetvete është mesazhi më i mirë që një njeri duhet të studiojë, duhet të mësojë, duhet të jetë ai i cili ta përcjell.
sepse realisht natën e katërt ne duhet dim shumë mirë, le të themi se kur ajo është, si ajo arrihet, çfarë duhet bëhet në to. Dhe gjitha kjo ka të bëjë lidhje, le të themi, me dijen dhe me informacionin që do të marrë të. Se kur është, ne jemi në një mjergull dyshimi, sepse është përcaktuar në 10 ditën e fundit apo jo, dhe ndaj kërkohet në këto 10 ditësh. Megjithatë, sipas dietarëve, është nata, është dita 27 e Ramazanit, mos gaboj. Unë do ta filloj pikërisht këtë me një pjesë të shkurtër nga historia e profetit Muhammed, i cili transmetohet dhe thuhet prej tij që ai jetë që ati Zoti ia tregoi natën e Kadrit. Pra gjatë qëndrimit të tij vetëm për vetëm me Zotin dhe me lutje dhe me meditim, Zoti ia tregoi natën e Kadrit. Dhe ai doli me gëzim nga shtëpia e tij për t'ia treguar besimtarëve të tjerë se kur është nata e Kadrit. Në momentin që ai doli në pragun e shtëpisë së tij, gjeti pa dy musliman, dy bashkëkohës të asaj kohe, që po zihishin dhe konfliktonin me njëri tjetrin. Në momentin që ai ndërhyri për t'i ndarë, ai e harroi natën e Kadrit. Dhe në momentin që i ndau ato, tha Zoti ju mëshiroft dhe Zoti ju fal. Zoti ma tregoi natën e Kadrit dhe ju, po themi, me konfliktin tuaj më bë që ta harroj. Pra në farë mënyre, duhet, kjo është një dhe një mësim i vogël që konfliktet, ndasit, mërit me njerëzit, mund të privohesh nga i gjërë shumë me madhe dhe nëse sa kaq. Nata e Kadrit, si thotë profeti Muhammed a.s., paqja e bekimit të Zotit qoftë mbi të, është në 10 ditën e fundit të muajit Ramazanit. Ai e fton çdo besimtar dhe çdo musliman, po dhe çdo njeri i cili e don të mirë do të jetë pjesë e këtij Ramazani, ta kërkojë atë në 10 ditën e fundit. Nata e Kadrit nuk është specifikuar, po themi, me një natë dhe kjo natë shfrytëzohet, po themi, në mënyrë abuzive nga njerëzit. Thuan që unë po përkushtohem edhe këtë natë dhe detyrimet e tjera po i lej. Por profeti më ka ftuar që çdo kush ta kërkojë natën e Kadrit në 10 ditën e fundit të muajit Ramazan, duke specifikuar atë në netë teke. Pra ka netë teke, në nësish Ramazani ka nata 21, 23, 25, dhe në fundin e ti, dhe kërkojnë atë netë teke. Dita në cilin ne jemi, edhe nata cilat do pasoj, është një nga netë teke, të cilat realisht umftoj gjithë të këngë që ta shfrytëzojnë maksimalisht me lutje, me përgjërim dhe i Zotit, me pendim për çdo gabim edhe mangësitë e tij në raport me Zotin, me familjarët e tij, me veten e tij, me ambientin që dhe shoqërinë që rrethon. Dhe duke shpresuar që të arrijmë te natën e Kadrit. Të arrijmë inshallah. Po, jemi sigurisht në atë fazën kur njeriu është shumë vulnerabël dhe kjo lidhja vertikale me krijuesin në këtë Ramazan është më e fortë, është më e drejtpërdrejtë, ti e ndjen, ë? Pastaj duhet të them edhe diçka, ka qenë një kohë mrekullueshme kur dita ka qenë shumë e gjatë, atmosfera ka qenë shumë e freskët. Po, në vërtetës, po t'i themi përsëri i thënie profetike, ai na shëmbëllën Ramazanin si një mik. Dhe një mik i mirë, pra një mik i veçantë që vjen rrallë edhe kur ikën realisht ngelesh i përmalluar. Realisht Ramazani është i tillë, do ne çdo kush që fillon Ramazanin me zi e pret. Kur hyn në të, le të themi, fillon dhe përjeton ato ditët e para vazhdimin e Ramazanit, mesin e tij, fundin e tij. Dhe realisht fillon dhe e kupton që po ikën një mik i mirë në cilin ti ndave shumë gjëra me të. Mundove, le të themi, të përfitosh prej tij, të diskutosh me të, të mësosh prej tij, edhe ti të marrësh prej tij, po dhe ai të marrë prej te, le të themi, atë pjesën më të mirë, largimin e pjesës negative dhe marrjes e pozitives. Dhe realisht është një e tillë. Fakti që ju e përmendët është mirësi dhe është tregues që kur njeriu mundohet të dalë mbi veten e tij, mundohet të afrohet Zotit duke u privuar nga gjërat, edhe pse në thelb janë të lejuara, do Zoti edhe kohën në cilën ti agjeron, edhe pse është shumë verë dhe shumë vapë, e bën të freskët. Dhe po të shikojmë, po themi një thelbi mësim mbrapa, do të shikojmë që javët e Ramazanit kanë qenë që gjitha me nga një moment reshjes ku normalisht ne ka freskuar, pastaj ditët në vazhdim dhe ti me rrap. Pra ne famëruar për të lënë për t'rguar gjithë atyre të cilët ndoshta hoqën dorë nga Ramazani këtë muaj për shkak të vapës, që o njerëz, lëreni, si më thon kuptimin e fjalës, dhe mos keni frikë nga kusha atmosferike në cilat ju ndodhin, sepse Zoti ju aleçon dhe ju asilën freskin. Normalisht, kjo është garanci pynore, sepse Zoti Kurani Familjar thotë që Zoti nuk e mundon njeriu më tepër se ai çka mundi, por e fton atë që edhe ai, le themi, të përvetësojë dhe të përfitojë maksimalisht, aq më tepër ajo që ka rëndësishme devotshmëria, që është çështja në cilën ne na nevojitet në jetën tonë përditshme, jo raport me Zotin vetëm. Por dhe me familjet tona dhe me shoqërinë. Është shumë e rëndësishme në Islam dhe në besim, iman, niyeti, më fal. Të bërit niyet, pra të qenit i bindur dhe të marrit parasysh që do ta bësh diçka për hir të Allahut, apo jo.
Njeti është shumë I rëndësishëm në jetën e përditshme të njerëzit. Dhe veçanërisht ai, le të themi, duhet të rigjenerohet ose duhet të ndërtohet më së miri dhe të përsëritet sa më mirë në Ramazan. Domethënë çdo ditë e Ramazanit fillon me njetin e vet, që o Zot, unë për ty po agjeroj këtë ditë, të lutem të ma pranosh, të ma lehtësosh atë dhe të ma bësh atë sa më të begat dhe sa më të mirë. Sepse dhe Zoti në një hadith kutsi thot, çdo punë e birit të Ademit është për të. Përveç Ramazanit, përveç agjerimit, ai është për mua dhe unë shpërblej për të. Dhe në këtë thënie, Zoti nuk e ka specifikuar sasinë dhe masën e shpërblimit të Ramazanit. Siç mund të ketë përmendur në disa veprime të tjera që ai që bën një veprim të caktuar ka 10 shpërbime, ka 100 shpërbime, ka 700 shpërbime. Ndërsa Ramazani dhe agjerimin e të nuk ka. Për ta bërë besimtarin kërkues të kërkoj maksimalisht maksimumin e vet që ai mund dëshiron të përfitoj për Ramazan dhe Zoti është bujar dhe nuk thënë as kënd më. Ju thatë me të drejtë që është një muaj sakrifice, dakord, por është një muaj lutje, mëshire, falje, është një muaj pastrimi apo jo, ku njeriu del më I pastër nga gjithçka. Nata e Kadrit, specifikisht çfarë mund të bëj? Patjetër që Ramazani është muaj pastrimi, së pari është muaj në cilin njeriu pastron nefsin e tij, veten e tij, unin e tij, egon e tij në raport me dëshirat, në raport me ato çka I le themi ka, duke filluar edhe nga fakti që profeti Muhammed alayhis salam thotë, Zoti nuk ka nevojë për ndalimin nga ujti dhe nga ushqimi në Ramazan të dikujt, nëse njeriu nuk ruan dot gjuhën e tij, veprimet e tij, moralin e tij etj. Me radhë, ofendon të veçantë të tjerë. Kjo specifikisht duhet të jetë lehtimi maksimalisht edhe në natën e kadrit, në natë të cilën Zoti në Kur'anin familjar përmend dhe thotë që ajo është paqë dhe për njeriu që nga darka ku fillon, do të thonë deri në mëngjesin e saj. Kështu që do të jetë vërtet humbje për një njeri I cili realisht ndodhet në këtë ditë, në këtë net dhe nuk e shfryton ato maksimalisht, të aq më tepër pastaj që fillon dhe të merret, po themi me tjerët, për gojë. E themi një gjumë më të thjeshtë, është edhe për ata që nuk e kanë informacionin e plotë. Të lutemi sa më shumë, të lexojmë Kur'anin sa më shumë, të ndajmë ndoshta nga pasuria jonë me të varfrit sa më shumë, apo jo? Po, domethënë të gjitha këto që përmendët janë çështje të cilat njeriu le të themi gjatë gjithë jetës së tij, gjatë gjithë ditës së tij duhet I praktikojë ato, por veçanërisht në këtë natë është mirë të shtohen. Në farë mënyrë në çdo punë e shtuar në këtë natë është një shpërblim I madh tek Zoti I madhëruar. Nga detyrimet dhe nga punët që mund të bëjë njeriu dhe çdo besimtar në këtë natë, janë pikërisht këto: falja, lutja, dhënia lëmosh ndaj dikujt që ka nevojë. Pse jo, në më thënë, edhe vizita apo interesimi për ato njerëz të cilët ndoshta ke di që si takon, ke di që s'për interesohesh për to, ti është për të kujtuar pse jo në një natë të tillë. Normalisht që preferohet, po themi, siç edhe ambica shqiptare që të përgatisin edhe gjërat e mira në mënyrë që, po themi, t'i presin ato në mënyrë sa më reflektive, por që ajo që ka qenë e rëndësishme është edhe sepse Ramazani gjithë është një muaj I cili reflekton mirësi edhe solidaritet ndaj edhe shtresave në nevojë, të gjitha tyre që nuk kanë, ndoshta, si thua, iftari I tyre është thjesht diçka për ta prishur si rregull, por që nuk zgjat më tepër, duhet shikoj çdo besimtar dhe besimtare, njerëzit e tij që ka për afër, qofshin këto komshi apo farefisë I tij, që pse jo, le të themi t'i ofrojë diçka atyre që ato, le të themi këtë natë apo dhe natët e tjera në vazhdim, le të themi t'jenë ato diçka që të festojnë me to. Kujtojmë këtu rëndësinë e madhe që jep krijuesi jon lidhjeve me farefisin dhe me njerëzit që na rrethojnë apo jo. Është një ndër detyrimet tona, kam. Patjetër, bilesë profeti alayhis salam thotë aq shumë më ka folur Xhibrili, ëngjëlli I shpalljeve për komshin, ëh, por edhe për farefisin, saqë kam menduar se do t'i kem trashëgimtar në pasurinë time. Pra I ka përfshirë me porositë e tij që këto janë njerëz që ti duhet kujdeses më së tepërmi. Ne dëshmojmë jetesën tonë sa janë sipas komshin mirë. Patjetër. Do mos themi që ka qenë përdorur më herët edhe në zhargonin që kur dikush shiste shtëpinë e tij thoshte ta shes kaq se ta shes me komshin. Pra për t'treguar vlerën e shtëpisë e lidh patjetër me komshin e mirë që ka afër, për t'treguar që shtëpia që unë të shes ose ambienti që unë të jap ta garantoj më dhe më ato që të rrethon, sepse si dihet, një komshi I mirë është realisht një lehtësim, është një mbështetje e madhe, sepse njeriu mund të përballet edhe me sfida dhe problematika të tjera. Po një komshi I keq është provë në vete, pastaj është sfidë e madhe, do të përballesh çdo ditë me të. Tjetër me radhë.
Prandaj edhe Zoti i madhëruar sjell sezone të tilla si Ramazani, që edhe njerëzit të afrohen me njëri tjetrin, pse jo me komshin. Kesh më mirë, mund të jetë një rast i mirë që njerëzit edhe të falin zënkat me njëri tjetrin, me rit me njëri tjetrin, sepse kush fal, le të themi në këtë kohë, njerëzit të cilët i kanë hyrë në hak, pasi patjetër dhe sigurisht që do t'i falë Zoti ditën e gjykimit, le të themi për ato gabime që ato. Në këtë natë zbret kryeangjëlli Xhibrili, po ashtu edhe të gjithë angjëllit në tokë dhe ndahet fati një njeriu për një vit, apo jo? Po, është e drejtë. Në këtë natë zbret angjëlli Xhibril dhe shumë melek të tjerë. Në këtë natë zbresin shumë melek, më shumë se çdo herë tjetër. Pra është treguese dhe zbritja e melekëve, prezenca e tyre në një ambient, në një meçlis apo në një tubim ku njerëzit janë tubuar për të lexuar librin e Zotit, për të falur atij, për të lutur atij, zbresin angjëllët e Zotit dhe bashkë me to zbret dhe qetësia shpirtërore e shumë munguar për njerëzit në kohët e sotme. Gjithashtu prezenca e melekëve tregon mirësinë e madhe dhe dëshminë e madhe dhe mëshirën e madhe që ka, le të themi, në këtë vend dhe në këtë kohë dhe në këtë natë apo në vende të caktuara, dhe sigurisht që me këtë natë ndahen dhe fatet e për një vit të gjithë atyre njerëzve të cilët le të themi do të kenë jetë, se kush do jetojë, le të themi, po, se kush do të jetojë këtë vit, punët e tij, veprat e tij etj. Me radhë. Dikush mund thotë që ote dakord me që kanë çështje kështu, le të garantohen dhe të ndahen këto punë. E rëndësishme çdo vit dhe në çdo kohë Zoti i madhëruar i ndan fatet e njerëzve. Por detyra e njeriu është të pozicionoj veten e tij. Ti në çfarë pozicion je? Je në pozicionin e atij që edhe pse e din se ndahen fatet e njerëzve dhe dikush mund thotë janë të ndara, pse duhet të qëndroni indiferent, apo je nga ato njerëz të cilët e din se i ndahet fati i tij dhe unë dua që fati im të jetë i mbar, të jetë i mirë. Dhe dua dhe e kërkoj këtë me kaq mundësi sa un kam. Qoftë një natë të vetme, duke drejtuar Zotit me lutje që o Zot, bëje vitin e ardhshëm një vit të mbar, një vit të begat për mua, për familjen time, për njerëzit e mi të afërt, për vendin tim ku ne jetojmë, dhe për gjithë njerëzit në tërësi, larg çdo lloj mërie, çdo lloj dhune, çdo lloj konflikti, çdo lloj problematike, le të themi që ne çdo ditë dëgjojmë, le të themi në mediat, qoftë brenda apo jashtë vendit, siç mund të përmendtu ndoshta, po themi edhe rastin e Gazës ose të Palestinës, po themi që përbohet një masakër jashtëzakonshme njerëzore ndaj atyre njerëzve. Apo dhe shumë konflikte të tjera, le të themi, në botën islame, siç e quajmë ndryshe, ku ka problematika të ndryshme. Një tregues që ishte Nata Kadrit është fakti që në mëngjes dielli nuk mund të shikohet me sy të lirë, pasi është ngjitja e ëngjëjve nga toka drejt qiellit. Është vërtet kjo? Po, është disa nga shenjat e natës së Kadrit, është e së pari është qetësia e madhe. Nata e Kadrit, prezenca e melekëve bën atë të qetë. Biles thuhet më herë që edhe qënd nuk lehin në atë darkë, sepse prezenca e melekëve i bën ato që mos reagojnë në themin në me lehen e tyre. Gjithashtu një nga shenjat është edhe qartësimi në darkë, pra yjet duken me syrin e lirë, pra duken. Dhe njëkohësisht mëngjesi pasaj ose lindja e diellit është e zbehtë, për atë që e thatë që vëmë në juve, që melekët janë në ngjitje sipër dhe janë aq të shumtë, dhe aq të le themi të shumë në numër, sa që vazhdimësia e tyre e pengon razimin e diellit, edhe pse atë dielli le themi ka kohën e vetë që lind për një periudhë caktuar kohore, domethënë. Më pas janë 6 ditë mbas Ramazanit, të cilat Zoti ka përcaktuar si shumë të rëndësishme. Nëse agjërohen ato 6 ditë, është e barabartë me agjërimin e një viti të tërë, sikur ka agjëruar çdo ditë vitit. Në fakt Zoti i madhëruar ka përfshirë, po themi, në Kur'anin familjar agjërimin e muajit Ramazanit vetëm. Por porosia, kjo porosi ka ardhur nga profeti Muhammed alayhiselam, të cilit Xhibrili, ëngjëlli i shpalljes, e porositi duke i thënë, nëse ti e shoqëron Ramazanin me 6 ditë të tjera nga muaji Shawal, pra muaji nor i cili le të themi është para rendës, është mbas e muajit Ramazanit, Zoti i madhëruar do të të shpërblejë ty sikur ka agjëruar gjithë vitin. Pra në një familje këto 6 ditët Ramazani është në vlerë, po themi 10 30 herë 10 janë 300 dhe 6 ditë janë 60 ditë të tjera, 360 ditë siç ka dhe viti. Është shpërblimi atij që agjëron, le të themi. Normalisht këto ditë e plotësojnë gjithë këtë shpërblim
për ato I cili ka gjëruar gjithë muajin e Ramazanit, në mënyrë sepse vetë ardhja e kësaj thonjë është e tillë, edhe për llogaritë po themi, është e tillë, por që edhe njerëzit që ndoshta kanë lënë ditë nga Ramazani, mund t'i plotësojnë ato edhe më vonë. Unë gjerasin këtu të ftoj çdo kënd I cili ndoshta ka neglizhuar agjërimin e Ramazanit këtyre ditëve për arsye të ndryshme, qofshin ato objektive apo subjektive, që të agjërojnë Ramazanin e tyre, kanë të drejtë dhe kanë hapësirë mundësi një vit kohë deri në Ramazanin tjetër. Kështu që çdo kush I cili don të paraqitet tek Zoti, le të themi me arsyen e tij, por edhe mos pas me arsye, sepse dikush mund të thotë edhe faktin që unë nuk e dija këtë që agjërohet edhe më mbrapa, mund të agjëroj. Ka të drejtë ta agjëroj dhe inshallah tek Zoti do të pranohet si agjërues I drejtë dhe I rregullt. Shëndetësore apo dikush ka një arsye, le të themi, të qëndrueshme është me objektive. Vlen agjërimi I saj një natë tjetër, një ditë tjetër më fal. Jo, duke qenë që nata e katrit është prekur dhe është thënë për të që është specifikisht në këto 10 ditë. Çdo kush që dëshiron ta bëjë një natë katrit mund ta bëjë, pra ne themi në thojza. Pra çdo kush që dëshiron të kthehet tek Zoti I madhëruar me lutje, me pendim, me falje në një natë tjetër, edhe pse në muajin e ardhshëm apo mbas 2 muajsh, mund të jetë për të një natë katri, po themi në thojza, për faktin që ai çfarë shpreson tek Zoti dhe Zoti I sigurt që nuk e kthen duar bosh robin e tij. Por jo natë katri, po themi mirë filta siç është nata e katrit dhe themi cilën ne presim. Zoti ju shpërblet gjithë këto informacione që na dha, të vlefshme pa diskutim dhe ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit edhe juve për kohën e kushtuar ndaj këtij muaji të begat, ndaj këtyre mësimeve, po themi kuranore dhe profetike për këtë natë të begat. Dhe shpresoj dhe lutem tek Zoti I madhëruar që gjithë atyre të cilët kanë agjëruar gjatë këtyre ditëve, me sakrificën e tyre dhe me mundin e tyre Zoti t'ia pranojë aty dhe njëkohësisht uroj edhe për juve dhe për televizionin tuaj sukses dhe qoftë viti I ardhshëm, qoftë e nisim që sot. Një vit I begat për gjithë ju dhe familjet tuaj. Faleminderit, qoftë ashtu edhe për ju, qoftë ashtu edhe për gjithë miqtan. Urim më të bukur nuk do të bëja dot, kështu që preferoj ta mbyll këtu duke uruar agjërim të lehtë dhe të pranuar të gjithë atyre që kanë agjëruar, por sigurisht dhe lutje të pranuara për gjithë ata që nuk kanë mundur gjithsesi. Faleminderit Genta për këtë lidhje e cila vinte në formë të dedikuar kundrejt sakrificës së bërë nga gjithë besimtarët musliman. Sigurisht përgjatë një muaji të tërë, por edhe kësaj nate, e cila natës Kadrit që kam mbledhur pothuajse një numër edhe më të madh të atyre që ndoshta nuk kanë mundur për një muaj të tërë, por në këtë natë begat pa diskutim të gjithë kanë sakrifikuar ditën e tyre duke agjëruar. Më njëherë do t'ju ftoj të shkojmë në muzikë sepse ka biseda të tjera interesante të cilat na presin për të ardhur pas pak në miqtan.